kërkër dhëtë që nga linda për të shohën që nga kërkër nga e. Nëse ti vërtet mua më tonë, ne të ti dojë e një nëse në ato. Nëse ti vërtet mua më tonë, frimë të më dojë e dojë. Nëse ti vërtet mua më tonë, ne të ti dojë e një nëse në ato. Nëse ti vërtet mua më tonë, ti dojë e një nëse në ato. Kam zë i sonë të djemë, ko që minë. Linda, ta shpikja për ty. Një kohë kër Albert i shkoj në Miami të Amerikës, ishte në të vërtejt një... Po, jo e mirë për ty. Ishte shone të klome, e mërzrine, dhe që ke këndu në ato momente.
Mas ja bona ti pyetja e vërtet, do me ja bëllë libës. Besoj se edhe kjo dëshiron t'ja thej apo ka diçka tjetër. Ta shohim. Yeah.
Çka do të dhuroni njëri tjetrit në të ardhmen për jetën e juaj, diçka më me zemër? Ta shohim. Și-a făcut și de mișpata.